E fundit, gjendet një person i pajet brenda makinës në Tiranë. Një ngjarje e rëndë është regjistruar pak qaste më parë tek rruga e Kavajës në Tiranë, ku një person është gjetur i pajet brenda një makine. Burime të ndryshme tregojnë se trupi i pajet ka qenë mbuluar me çarçaf dhe ndodhej në sediljen e pasme të automjetit. Nuk dihet ende arsyeja e ngjarjes së rëndë, ndërsa ambulanca dhe forca të shumta policore ndodhen tashmë në vend ngjarje. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube Jeto Shëndetshëm.